nga 21 deri më 26 korrik, ju mund të shkoni në Mitrovicë lirisht, jo se herave tjera s'mundeni, por mund keni një arsyetim shumë të mirë për ta vizituar këtë qytet, që të merrni pjesë në aktivitetet të organizuara në kuadër të festivalit Green Fest. Natyrisht që është ka shumë vite në fakt që kanë kaluar që mbahet në këtë qytet Green Festi. Kësaj radhë është viti 9 më radhë dhe ky edicion i 2019-s organizohet me temën për nanën natyrë dhe përmes kësaj teme dhe aktiviteteve synojnë që ta vënë në krye fjalë rolin e nënës dhe gruas në raport me mjedisin dhe burimet natyrore. Ka aktiviteteve të natyrave të ndryshme të cilat organizohen gjatë këtyre ditëve dhe për së cilën prej tyre do të mundohemi që të flasim në studio me organizatorin, drejtorin e organizatës jo qeveritare shtatarte, Lulzim Hoti. Lulzim, mirë se erdhe. Natyra në Mitrovicë, kjo është teza e parë për cilën dua të flasim, natyrisht se është një qytet që për vite e vite ka qenë gati ose më të vërtet që po, kryeqytet ekonomik i Kosovës dhe ka edhe për çfarë të mburret në aspekt natyrës, jo vetëm të financave. Sot për financat nuk jeni më së miri, por megjithatë natyra ka mbet, është ajo që ka qenë gjithmonë. Si i keni punë Mitrovicë? Mund ta shohim Mitrovicën sot në dy kanë vështrime, nëse kthehemi mbrapa në histori, është e vërtetë që ka qenë qytet industrial, ka pas ndoshta shumë financa, po njëtë nënë ka sillë dhe nështë atë dami më të noja në aspekt mjedisor, sa që shumë prej fshatrave për rrët nuk kam pas asë mundësi nështë të shohin pëmë të tyre të gjelbërda. Kështu që prej që nuk punën trepqa dhe në disa sektor tjerë, mund të them që shumë do fshatra për rrët kanë arrit mi pa antë e natyres shumë më mirë dhe mi shiu shumë më mirë. Po kjo zdo të që bëm një krasim që është mirë apo keqë, këtë keqë ka ndodhë, po me gjithat shala që është një teritor mjapti bukur dhe i pas zbuluar akoma, më një thonë, është një vlerë e veçantë që përveç vlerave nën toksore ose burimi nën terore që i ka, edhe si prej saj ka pamje shumë bukura, ka pejsaje shumë bukura për turizm malor apo turizm të aventurave të buta. E di që ka pas disa plane për të ndërtu rezorte, po sa di unë asë njëre nuk është realizuar? Jo, ato kam betë akoma si plane, ide e mirë, po tash me investimin e fundit që parashiet diko një hapsire madhe të regulohen disa panele, faktikisht turbina me erë për prodhimin e energjisë të ripërtrishme. Besoj kjo do të ndihmoj shumë infrastrukturën në asoj ane, do të ndihmoj në aspektin edhe ndoshta si atraksion me që gjitha të turbina do të tërheki njerës me shku me po atë paktën nga jo. Por ka ide, ka projekte që edhe atë pjesë malore me investu dhe me kryu zona atraktive për turizm malor. Mësë të harojmë edhe gjatë dimrit, mund të këtë turizm për skem, apo edhe gjatë verës për, si që thash, aventurat buta dhe pse jo edhe për ndoshta qështje shërimi ose mjekësore. Natyrisht që po mund të ketë arsye të ndryshme pse vizitojnë lokacionet ndryshme në Mitrovicë, cila për arsye në vetë brenda vetës, por gjithsesi do doja të flasim për organizimet dhe aktivitetet. Ne shumë shpesh në kuadër këtij emisioni flasim për festivale në të gjithë Kosovën, edhe për Mitrovicën, çfarë që ka, por edhe rrëfem përmes kronikave të ndryshme për festivalet ndryshme të mëdha në të gjithë botën. Mund këtë festival filmash, por fokusi arsyeja kryesore nuk është për ta promovuar filmin, është për ta promovuar vendin ku organizohet, për të sjellë turist, për ta ngritë ekonominë atij vendi. Tani mund të shikohet Mitrovica me resurset që ka si vend me potencial për të sjellë turist. Ta shohim këtë epokë në cilën jemi si mundësi e mirë e promovimit përmes turizmit dhe ngritjes ekonomike përmes turizmit. Cilat janë potencialet e Mitrovicës dhe sa po shfrytëzohen, qoftë nga ju që organizoni mjaft aktivitete dhe festivale, por edhe nga bashkëqytetarët tuaj? Është vërtet, si çdo qytet, si që thatë dhe ju, do të synon që me tërhek të vëmendje, me ndërtu nështë identitetin e vetë, ose me rindërtu imajin e vetë. Edhe Mitrovica kalon në këtë proces edhe ka pas një fazë shumë më të vështirë, se sa kjo që jemi tash, si që dim do të gjithë me njerë pas luftës, ndarja qytetit edhe problemet ndërëtnike kanë shaktu dëmë të madhë në aspektin... Po të ndoshta nuk është shfrytzuar sa duhet, se sa di unë botë është ndoshta i vetmi ose nga pak qytetet të ndara.
politikisht? Kjo është një për anëve që ne si organizatë kemi provu shpesher me promovu me po anën e mirë të kësaj, në kuptimin turistik nëse temi. Turistik, po. Shpesher vinë student nga universitetet ndryshme të Evropës për çështje edukative ose për çështje të mësojnë nga një rast i tillë se si mund të përfundosh në një ndasi pranë vetë qyteti. Kështu që ka turist, nëse mund t'i quajmë këtë lloj turizmi politik, ajo mund të jetë ndoshta afat shkurt me që nuk shpresojmë që qyteti të jetë zoheri në gjendje të tillë. Po megjithatë një lloj turizmi i tillë ekziston. Mitrovica vizitohet qoftë edhe nga individ caktuar, enkas për shkak se është e ndarë në dy pjesë në bazë etnike, kuptohet. Mirë po, kjo nuk mjafton për arsye se Mitrovica ka edhe potenciale tjera. Edhe në të ardhmen afërt ne besojmë që turizmi kulturor kishme qenë një prej shtyllave kyçe. Këtu llogarit që ka edhe një muzej qytetit shumë të pasur, që dikur ka qenë muzej regional, edhe ka larishmëri të sektoreve. Po ashtu një muzej që është i Isa Bulletinit, një heroi të madh kombëtar, si edhe muzeu i Nacional i Kristaleve, që është më i veçantë në Evropë, kështu më thonë. Kështu që përveç këtyre 3 muzeve, komplet shala, zonat ku kanë qenë më herët eksploruara nga kulturat më hershme, qoftë ilire, dardane, romake, merazët, që kanë eksploru mineralet, kanë lënë gjurmë të veta, kanë lënë tunelet e veta të vjetra, antike, e cilat kur do që do njëherë institucionet i bjen mend të investojnë në arkeologjinë në asaj ane, do të dalin pa që civilizime edhe gjurmë të shumë me vlerë, cilat do të mund të rjekshin turizm kulturor së sa shumë herët. Mos harojmë atje kemi një kish sase që njëhet për nga mesjeta që ka shërby një komunitet të saktuar të punëtorve që kanë shërby në atë zonë, ka një larëshmëri shumë të madhe kultura, sepse Mitrovica çdo herë ka tërhek prej kohërave antike deri më sot kultura, subkultura të ndryshme nga rajoni. E qëllimi vetëm ka qenë zhvillimi ekonomik ose të hyrat financiare që ka kriju kjo pasurinë në toksore e qytetit Mitrovicës. Edhe po besoj që duhet kohë, duhet durim, mirë po Mitrovica ka mundësi të jetë një qytet që në gjanë qyteti evropian, po me potencial të shëndrot në qytet gjelbër, për asyje së që thash i ka dhe 3 lumenjë, përveç maleve, do të ka edhe një pozitë geografike shumë të mirë që mund të shfrytëzoj më me shije edhe me investime duhura në mirë që të tërhek qofë vizitorë ose turist nga jashtë vendi. Unë jam shumë i sigur që Mitrovicazit kam dashuri të madhe për qytetin e tyre, se se cilje do qytetin e vetë, por ndoshta duhet të fillojnë të vënë në praktikë të dashuri, duke punuar për qytetin e vetë dhe në këtë mënyrë ta kthejnë dinjitet shumë aty ku e ka vendin. Ju e përmendë dhe gjithë e dim që historikisht ka tërhequr banor të rinë nga gjitha anët për poskove të fundit, që po eksporton qytetar nga vetvetja drejt Prishtinës kryesisht. Po, është të vërtet, deri me tash shumë njerëz shpesherë kemi dëgju do të shojmë që ishme dalë nga vendi, nga Mitrovica, ose të shkojmë Prishtinë, ose diska në zhajshmë, ose jashtë Kosovës, gjë që ndodhe në qytetet tjera, edhe në vetë Prishtinë. Po, ajo që ka vrejt kohët fundit është një disponim mëj pozitiv të qytetartë për asyje dy fakteve, më një thonë të vogla, po me efekt madhë, investimi që është bërë në licenin që po quhet artificial ose akumulus, që është shumë afër qendrës qytetit, ka risjellë mundësin që qytetarët përveç pamjes të urës të shojnë ura tjera më të bukura, të shojnë një pamje të liqenit të barkave, të mundësive të madje dhe të patave të ndryshme në lumë. Edhe kjo po sjellë buzëqeshje, rekreativitet, aktivitete sportive, gjë që i ka këty një lloj shpresë në qytet. Përveç kësaj edhe rruga ndërtimi sipër që është Prishtinë-Mitrovicë që do ta shkurtoj kohëzgjatjen e transportimit nga në 35 minuta, që gjithë të dim që edhe po të jetosh nga njërë Prishtinë, 35 minuta janë nga rruga B për zonë e dherin qender, kështu që edhe ajo e parandalon shpërnguljen nga Mitrovica në Prishtinë, sepse njerëzit për aqë kohë mund të udhtojnë edhe shumë shpejt edhe nga Mitrovica në Prishtinë, po, tjetojnë qytetin e vetë. Këto e dy elemente që e kanë stopu, më jenë thonë, atë shpërnguljen e më hershme, me gjithat, prapë njerëzit janë të lirë të vendosin, të jetojnë, ku do që dojnë, kjo nuk është një trend vetëm në Kosovë, kjo është trend në gjithë rajonin, në gjithë botën. Por, për gjithat që e dojnë vendin, qytetin e vetë ka mundësi, ka nismat ndryshme që
ofrojnë dashni për qytetin, ofrojnë aktivitete ndryshme për qytetin edhe shpresë për qytetin. Ju në shtatar të keni bukur shpesh aktivitete, natyrisht në banin Mitrovic dhe ne ko pas kohë, jo gjithmonë, flasim për tonë kuadrë të këti emisioni. Kështu që i erdi radha të flasim edhe për Green Festin, edicionin e vetë nëndë. Të flasim pikat shkurta, spari më pas më vonë gjatë bisedes ti elaborojmë se cilën për i tyre. Qëfar është menduar që të ketë për këto 7 ditë në Mitrovic? Po, fillimisht, si që thetë, ju dhe të edicioni nanë, ju ka dediku nanës natyrë. Kemi lujt pak edhe me gjuhën gegnishte, ashtu kemi dasht nanë si numër me thanë dhe si nanë. Edhe në kuadrë kësaj tematike, ne kemi dasht që qyshe të cekët që të vëmë dhe në pa një farfon me rolin e nanës, sepse për neve edhe besoj për gjithë të tjerët, besoj që shembulli më i mirë sot rreth mënyrës si menaxhohet të mirat natyrore ose si menaxhohet mjedisi ose si trajtojmë mjedisin, janë pikrisht nana tona që na kanë eduku si të cilemi qofë në brenda shtëpisë apo edhe në oborin ose në banesën, kudo që kemi jetu. Problemi dhe është që ky shembull nuk ka arritë me dalë jashtë ati ka faze saj kurnize, s'kemi dalë me tatë mentalitet jashtë shtëpisë dhe gjithka është këput në kuadrë të asaj hapsire. Ideja është si dalim pak me të njëjtën mentalitet, me të njëjtën dashni ndaj menaxhimit dhe trajtimit mjedisit jashtë shtëpive. Sepse problemet janë më shumë ndoshta ndëlidhen me historinë tonë që gjithçka jashtë shtëpisë tonë ka qenë huaja e shtetit, në atë rast ka qenë shteti gjeneralmiku jonë. Mirë po tash etutjet duhet ta kuptojmë që mos të bartim këtë mentalitet të rrit, sepse pikrisht gjithçka jashtë neve na përfaqëson më shumë se sa ajo që është brenda shtëpive tona. Edhe ideja është si ta mirë trajtojmë të kujdesemi sa më shumë për mjedisin jashtë shtëpive tona. Kjo është për këtë është shkruar dhe është diskutuar mjaft në Kosovë se shqiptari shpinë ka mrekulli, u borrin të jashtë zakonshëm, por pajtohet me mbeturinat në prag të derës. Që mund ta ndryshojmë këtë qasje që ne kemi për ambientin rreth të rrotull nesh, jo për shumë larg, për atë që është në rrugë para shtëpive tona. Natyrisht ju ndoshta keni përcaktuar diçka kuadrët festivalit, si do ta shihni dhe si do ta trajtoni këtë fenomen? Ne po përpiqemi edhe me tritë, me vullnetarë që të dalin në hapsirën publike me folmë qytetarët edhe me bind një farforme që edhe ata me qenë pjesë ndryshimit, me qenë pjesë e kontributit ndaj mjedisit. Edhe kemi qut një thanje ashtu rikthërënjët në atë dhejmë tëndë, një vloj kauze që po sinojmë edhe bashka detarë në qenë këni pari, të kontribuojnë në këtë levizën, këtë kauze që sa do pak të ofrojnë mundësit për në vjellë një pëmë një shkollë apo në një hapsirë caktune. Kra sajnë do diskutojmë edhe me qytetarët edhe në hapsirat publike, qoftë edhe tek liçeni që si të kujdesemi për këto, po me gjithat kra së kësaj nuk kuptonë do të bëjmë edhe politikë me nivelin lokal, për asyje se nga njerë qytetarët nuk kanë faj, për asyje për zonat të liçeni, shportat jenë shumë vogla dhe normalisht gjithaj fluksi njerëzve, aje hedhë në shport, po nuk e zënë shporta 1.000 letra, po i zëjmë. Kështu që era mund t'i zhvendohës në vend dhe pa vend, për këtë aspekt kërkot pasaj të punot edhe me nivelin lokal politikë bërësve, që të sigurohen shporta më të mëdhaja dhe më të arsyshme për hapsirat ku jenë. Ka shumë punë në këtë sferë, po me gjithat duke logarit që jemi si shoqëri që nuk ndëshkohet askush, pavarësisht ligjit, nuk është ndëshku ose nuk e mbaj mendi kur që është ndëshku pse ka hedhë një letër ose një mbeturim vend pa vend, prapë mund të them që ekziston një kulturë, ekziston një bazë, ekziston njerëz vullnetit mirë që dinë me trajtu si duhet mjedisin mirë, po me disa intervenime që duhet mi bo vetë shteti, vetë politika, besoj shumë shpejt kishë mujt me u rikëndelë dhe me kuptu që dinë të trajtu mjedisin. Mos të harrojmë edhe shtetet perëndimore dhe në madje në Amerikë, ka qytete dhe zonat caktuara që janë si në Kosovë, nështë anë. Mos të ma kesh, po janë prasyë se ligjin është nuk arrinë me trajtu gjitha zonat në njërë njëjtë. Edhe po besoj që edhe me pak ligjë ose me dënime caktuara, edhe qytetarët kishin mobilizu edhe me funksionu normalisht si shtetet tjera. Vesh që shpresoj që edhe drunjë që mbillën në kuadrë të fushatave të ndryshme, të ketë për kujdesje, mirë kujdesje ndaj tyre. Kam dëgju që në Prishtinë, tani kjo duhet verifikuar, që kam mbjellë drunjë para shtëpisë vet, para banesës, por ato e në tha, sepse si ka ujit kush.
Kështu që duhet ndoshta edhe organet komunale që të kujdesen më pas për gjithçka që bëhet. Të ketë më tepër investim në kujdesjet ndaj qytetit. Po, nga përvoja viteve të kaluara kemi pas një rast kur kemi mbjellë për oborrë të shkollave. Mund të them që nga 7 shkolla, 4 prej tyre i kanë drujt akoma që i kanë mbajtur dhe kanë funksionuar. Po prap mund të themi që ne jemi të lumtur që 4 shkolla me nga 20 druj ka funksionuar ideja dhe të paktën ato shkolla ka gjithbrim. Tash normalisht nuk mund të jemi zë 100% sakte dhe ti rrim gati të gjitha shkollave, po ka qenë ideja që në kuadrë shkollës zërë është dikur që i donë gjelbrimi natyren dhe kemi provu me ata njerës me bashkëpunu dhe me japë një parloj përgjësie mbi ata drujës. Për ndryshe, nëse e lenë në mshirë të natyres, normalisht pa kujdesje, më me dumë të. Do të dhejtë flasim pak për debatet, për ekspozitat, filmat, punëtorit, sepse lista e aktiviteteve në Greenfest është e gjatë, po besoj që edhe muzikën dhe aksionet mjedisore, si kurse i keni quajtur. Po, do të thotë ne nuk jemi një festival që i takojmë vetëm muzikës, nuk është festival... Festival për qytetin. Po, është festival në tërsi për qytetin, edhe me që folëm aherët, ndoshta këtë kjo shkon edhe qënë ujtë tek ndrimi i identitetit qytetit me andrën tonë që i kemi tash ndrëmi qytet Gjelbër. Ndoshta t'inglën shumë e parritshme, me gjithatë prapë kemi shpresë që janë potencialit vetëm duhet ditër si të trajtojmë. Kemi gërshëtu aktivitetin ndryshme, si që thatë dhe ju, që duke filluar nga shfaqet filmave, muzika, debate, aksioni midisore, të gjitha me temën për... Të gjitha i dedikohen kauzës që i kemi qëjtë për nanë natyrë. Kemi gërshëtu edhe artist nga vendi, po dhe nga shtetet Evropës, po filloj fillimisht një bashkëpunim që kemi me një organizatë holandeze që quhet Hopbox, e cila do të sjellë dy artist të muraleve, edhe në dy nga muret e qytetit do të punohet në temën për nënën natyrë. Kështu që do të kemi dy muret që i dedikohen kësaj tematike, dy murale, edhe përveç kësaj do të nxitet një debat se çfarë po ndodh në natyrë, edhe në kuadrët ati debati do të punohet disa fluturake për të fëmijë të rritë që të shfrytëzojnë ato gjatë festivalit. Krahas kësaj, ne kemi sjell edhe në Mitrovicë një artist, një dyshe nga latinoamerikane, Infinito Helado, një band që i ka gërshëtu muzikën latinoamerikane me pop dhe elektronik. Të ditën natën e djeles do të performojnë në hapsirën ose terasën e shtatarte, që është një ambient i gjelbër tashmë. Do të fillojmë me këtë aktivitet edhe do të pasojmë pastaj me natën netët e filmit, ku për tre netët shfaqim filma dokumentarë që trajtojnë sërisht tematika mjedisore, po dhe rolin e gruas në këtë fushë. Është një film premier që shfaqet është filmi Permakultura si një rrugë drejt paqes, ku trajtohet një organizatë Gaja e Kosovës me punën që e bën në fushën e permakulturës. Pastaj është një film tjetër Solar Mama, që është nëna diellore, një grua analfabete në një shtet afrikan që synon të sjell teknikën e të punuarit paneleve solare në një zonë të varfër. Edhe dokumentarin Ferdonia, që është një nën nga Gjakova që trajton vujtjen, vimbjen, përhumbjen e familjarëve të saj, edhe që një të kohë është mesazh i paqes, e që dëshmon e përfuqinë në nëne. Përveç kësaj, do të promovojmë disa filma tjerë të shkurt, po me gjitha filmat do të kenë kryesisht autor të filmave prezent, me cilë do debatohet mbi këto tema. Po besoj që për të organizu një festival me një listë ka zgjatë aktiviteteve, edhe ardhja e mysafirëve, natyrisht gjithçka shton koston, gjithçka bëhet më shtrenjtë, më papërballueshme, kushtimisht le ta them këto përpos, nëse keni pas mbështetje. Si po funksiononi? Sepse kryesisht organizatat kanë ankesa për mënyrën se si funksionojnë, për mënyrën se si financohen, nuk gjejmë mjaftueshëm mirë kuptime, si janë punët për shtatartët dhe për vetë këtë festival. A është mirë prit nga biznismenët ose nga institucionet mjaftueshëm sa për të ndihmuar? Kjo fakti që jemi hyrë në këtë fushë veprimtari, nënkupton që
gjithar kemi pas edhe dëshirë dhe ëndra që do të mirë kuptohemi nga ndonjëherë nga institucionet relevante. Juve ju bën më shumë se 10 vjet, mos gabofsha? Si organizat, po. Si organizat kemi tashmë 13 vite. Ndërsa si festival është viti 9. Po. Edhe mund të them që kohën kur kemi nisë festivalin, normalisht i kanë qenë ditë erta për Mitrovicën, edhe shumë pak kush ka mendu të niset do një festival në atë kohë në Mitrovicë. Mirë po me këmbgulësi, me një vizion të qartë, edhe me një ide që kemi pasë edhe në atë kohë shumë të qartë filozofinë e breshkës, edhe logën e kemi pasë breshkën, e kemi ditë që do të marë kohë të gjatë dhe është mund, po me gjithat e kemi pasë të qartë ku do të mrim. Kështu që s'mund të them që akoma që kemi mrim dhe një të një cak që kemi synu, me gjithat jemi në rrugë të mbarë dhe saj përket në mbështetjes është për keqardhje me thamë, po nuk kemi mbështetje nga institucionet kryesore, qofshin lokale apo qendrore, për arsye se shpeshherë ndrojnë edhe vetë vendimarrësit në role të caktuara dhe ata nuk e kanë shumë idenë se kush je ose çfarë ke punu ose çfarë punon, po sillen njëjtë sikur se me të tjerë. Po. Është absurde të mos e di se kush je ose çfarë po bën. Nëse jeton atë qytet, atëherë do të thotë që dikush se ka ndjekur fare çfarë zhvillon qytetin e vet. Ka raste të tilla, po ka raste të tilla kur nuk mendohet, ndoshta marrin njerëz pozita politike, por nuk mendojnë shumë për komunitetin, ndoshta mendojnë për veten e vet, edhe krahas kësaj shkaktojnë dëme të tjerëve, gjë që ndodh si nivel qendror dhe lokal, po është një temë këtë tjetër, po megjithatë ndoshta me kohën edhe do ta kemi edhe si shtet ndonjë strategji më konkrete si trajtohen organizatat që me të vërtetë kanë program vjetor, edhe të cilat e kanë një farforme, një mision të caktuar dhe të qartë se nga do ta zhvillojnë kulturën. Mund të them një shembull konkret, ne në edicionin e parë kur kemi nisë, kemi pasë më shumë mbështetje financiare nga niveli lokal, se sa që kemi në edicionin 9, një shembull për keqardhje, po është realitet. Në anë tjetër, në nivel qendror, kemi pasë një mbështetje shumë të mirë, mund të them, mesatare, sepse të ke fundit festival është edhe kjo dhe tjetërin tjetër qytet, edhe në cilë gjithë jemi festivale, mirë po ka një disbalans shumë të madhë, edhe nuk trajtohemi njëjtë si kurse festivale tjera. Edhe mund të them që edhe nivel që ndorë marrë një mbështetje simbolike, por nuk nga ka ndalu asë njëherë trajtimet të tila, sepse nga njërë mund me qenë edhe me qëllimshme, por nuk po i marrim të tila, po i marrim si lajthitja ashtu që si kanë kushtu shumë rëndësi. Edhe po kemi qef që gjejmë njëra tjera, rrugë dalje tjera, edhe me pasion e me dashuri ndaj qytetit dhe kauzës që kemi nisë të kryjmë detyrat tona. Ndo është tani dhe dikush të të namirë kuptoj. Unës mund të amohaj këtë rrasë që kemi mbështetje të vazhdushme nga zyra e BE-së në Prishtinë, përmes programet Veta për Kulturë, që menaxhon këtë rrasë nga Multimedia dhe Instituti Goethe. Por, sërish më them, falë tyre, ndo është nga njerë të mirë kuptojmë dhe kemi një bazë, një shpresë që ndo është të pak të ndikush për kuptojnë kauzën edhe këtë punë që përbëjmë. E mirë është që qytetarët e dinë dhe mirë kuptojnë, ata janë aty, ata i shohen aktivitetet dhe marrin pjesë në to. Akoma më mirë është që Mitrovica gjallërohet dy vetverës, njëjtë sikurse e gjithë Kosova me ardhjën e mërgjimtarëve dhe këta marrin pjesë në aktivitetet tuaja. Por nuk jemi një vend me shoqëri shumë të pasur, rrjedhimisht jo çdo nat mund ju vinë nga Prishtina apo qytete tjera përgjatë Green Festit këtij viti. E kuptoj që mund tjetë shumë e vështirë për ju, por cila prej netve ose aktiviteteve do të mund të cilësoj me veçantë për t'ju bërë ftesë edhe Prishtinasve dhe banorëve nga gjithë Kosova që të vinë në Green Fest? Me datën 26, nga orët e mbrëmjes, do të në hapsirat e Aqua Park, një zonë tashme e re në Mitrovicë, kemi natën e muzikës, ku do të performojnë artistë po i numëroj duke fillon nga një DJ nga Shqipëria që është Mr. Rez, pastaj një band syt nga Prishtina, kemi Gima and Band që është Agim La Pashtisa, për herë parë në Mitrovicë, po performon me bandën e ti që ka kombinu nga Austria. Po ashtu Elton Deda që vjen nga Shqipëria, që një të nko pritet ta majet frymën e rokut në Mitrovicë. Edhe këtë nuk duhet ta lini, definitivisht. Laka Krelani që më tha roj. Por, do të është një natë më shumë muzikore me përmbajtje të muzikës rock,
qëllimi është po ashtu që ta mbajmë edhe Rokun si një prej identiteteve të mëhershme të qytetit Mitrovicës. Normal që përballë këtij zhvillimeve të reja muzikore në Kosovë është e vështirë, por megjithatë sa do pak të mbajmë atë flakën aktive. Ndoshta ringjallët, nuk do të thotë asnjëherë. Po gjithsesi që mëse si, ajo ekziston, po të paktën ndoshta ka një audiencë më të ngushtë. Patjetër, në gjithë vendin është njëjtë. Unë jam i sigurt që do të pëlqejnë edhe aktivitetet tjera, se në fund fundit kam lexuar listën e ngjarjeve që keni, kështu që më pëlqeu mënyra se si e keni organizuar të gjithën dhe po shpresoj që audienca as do t'ju mungoj, as në debate, as në filma, as në aktivitete çfarë është më rëndësishme në natyrë. Unë vërtet do t'ju falenderoj që erdhët sot nga Mitrovica për këtë bisedë. I falenderoj të juve për ftesën, për bashkëpunimin, se çdo vit na keni ofruar me mundësinë ndarjes informatave me qytetarët, kështu që i falenderoj shumë dhe shpresoj që do të kemi stafin apo dikon nga juaj ndaj pari dhe pse jo të shohim një Mitrovicë më ndryshe gjatë së verë. Atë dhe urojmë, shumë faleminderit që erdhët. Faleminderit juve. Miqdashur, nga 21 deri në 26 korrik, mund të shkoni në Mitrovicë pra për të qenë pjesë e Green Festit, jo vetëm për këngë muzikë, por edhe për aktivitetet të tjera. Natyrisht, në rrjetet sociale mund të gjeni Green Festin dhe të merrni informacionet e të përgjithni se çfarë do të doni të shihni më tepër. Një qasë ndërprerje për publicitet, duke i falendëruar miqtë Anafarist dhe rikthehemi në studio.